Mes Igli Carës, Ardian Muka dhe Osman Stafa, demokratët e Durrësit votojnë sot për të zgjedhur kryetarin e ri të degës së Partisë Demokratike. Procesi ka nisur në orën 8 mëngjesit në hollin e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu dhe votohet me parimin një antar një vot. Demokratët durrësak do të mund të votojnë deri në orën 18, ndërkohë që është shfaqur interes ndër rallët e votuesve që në orët e para të votimit. Rreth 7000 demokratë do të votojnë për të shprehur vullnetin e tyre, duke zgjedhur kështu kryetarin e ri të degës, ndërsa gjithçka ka ecur normalisht.